lufta. Vendosja spikame e pretendimi për Radoj Qiqin. Sa është i sigur se mund ndoll, sa dihet realisht që ai tjetë prijes i këti grupi terrorist që ka funksionuar në banës dhe që ka arritur të tërhiqet si pas pamjeve të cilat i ka publikuar agjensia më e madhe botërore, Associated Press. Sa është e sigur që ky zotria tjetë prisi, se që ky është Radoj Qiqi, Rexhej? Kushtrim mund dje, për shembull jam pyetur për këtë gjë, mirë po... Dje s'ka patur pamjet publikuara. E di, po. Jam pyetur për këtë gjë që a ka qenë pjesëmarrë, sepse ka pasur dje spekulime. Po, ka patur pretendime, është e vërtet kjo, po. Që a është apo nuk është, dhe normalisht kam thonë që nuk e di. Mirë po, sot kemi pamjet cilat edhe ministri i mbrëmshëm, pra Gjelal Zveshla, ka dalë edhe i ka konfirmu, e ka konfirmu pjesëmarrjen e tij. Për te kësaj, për ne është të domës dëshme që të shohim pra lidhjen e Radoj Qiqit me Vuçiqin, kur e dim që është nënkryetari listës sërbska. Ju nuk e bëni një ndarje? Po sigurisht, sepse lista sërbska gjithmonë ka qenë dirigjuar, ta themi, prej Vuçiqit, prej... Lista sërbska ka qenë degë partisë së Vuçiqit, edhe Radoj Qiqit, edhe Radoj Qiqit si t'il, dhe në kontekst, unë e shoh pra edhe personin terroristin fjallë, si pjesë të themi të një operacioni terrorist cili ka pas në thelb të destabilizoj Kosovën. Në anën tjetër e patë, ministri i mbrëmshëm, pra zotëri Zveshla, tha që ata kanë pasur si pas një skenari që shkojnë aty të lumi i bërë dhe të shpallin autonomin e Serbisë mbranda teritorit të Kosovës. Mirë po, ajo qëfar, realisht, mund la për shtypje që duhet besoj të diskutohet në opinionin publik, është shpallja ditës së zis në... Nga lista sërbe. Po, dhe në këtë kuptim, jo edhe në Beograd, mësa kuptova unë, po. Dhe shpallja ditës së zis atje. Edhe është vërtet që edhe Vuçiqi është bashkangjitur kësaj iniciative të sërbëve. Tashti nëse keni përcjell konferencën e Vuçiqit, unë normalisht të kam një farë përgjegjësi si deputet me jepo pra data, kam përcjell me shumë kurreshtje për ato se çfarë do të gënjente, dhe deri sa i gënjente dhe gënjeshtrave të veta, pra dhe nuk i besante. Ishte një konferencë cila ishte me tona patetike, madjas populiste, ku realisht në një anë mundohi që realisht të distancohi nga këto grupe terroriste, në anën tjetër i mbronte, ndjente apati dhe pastaj shpalli ditën e zis. Pra, nuk ka kurfar dyshimi që Kosova ka përjetuar një loj ekspanzionit, a themi terrorist, nga Serbia në kuptimin e grupe paramilitare. Dhe ajo qëfar unë e shohë si përparsi këtu është që së fundmi që 2 vjetë atje fatmirësisht janë vendosur në veri, pra gjë stacione policore dhe shumë pikat të tjera të ndalimit policor. Pra gjë stacione treja policore kemi dhe me që rast aty mendoj që është eliminu të themi një problem shumë i madhë që është në start, dhe ma dje unë e shoh shumë, ose e përshëndes të themi gjuhën e maturuar dhe veprimin shumë të maturuar edhe të policisë të Kosovës, edhe të instancave të sigurisë, po ashtu të Kryeministrit Kurti, sepse kur doli Kryeministri Kurti në konferencë, tha disa gjëra cilat duhet i përmend këtu. E para tha, unë ata terrorist atje, i ftoj që të dorëzohen, pra e para, sepse ne jemi shtet demokratik, dhe normalisht në një shtet demokratik, si që është Kosova, shteti ma demokratik në rajon, ata do t'a kenë, ta themi sigurin, edhe pa prekshmërin kuptimin institucional që nuk do t'lëndohen e tjera tjera, dhe në anën tjetër, tha që nëse nuk e bëj një gjithë të tjil, pra me gjitha forcat që ka ka, që kanë institucionet... Me fuqin e ligjit, pa? Me fuqin e ligjit, me gjitha forësat që ka fuqia ligjit në Kosovë, në këtë rast, policia Kosovës, unë do të shkoj për nbita. Tash, unë po e parafrazoj Kryeministrin Kurti, dhe si përfundim, mendoj atë që e kam thonë përherë, tash më është koha, e duhur, kjo është mendimin personal, nuk ka të bëj me subjektin politik, e kam thonë këtu disa në studio para te dhe panelizve këtu, që janë krijuar të gjitha kushtet, që realisht lista sërbe të shpallë si list
do më thonë, në listën e zezë, si ato dy grupet kriminalit cilat i kemi put në listë zezë, sëpse e kemi nën kryetarin listës sërbska, i cili është i përfshirë për sëmbranda, dhe nuk dyshoj që edhe lista sërbska është e përfshirë drejt për drejt pra në këto aktivitetet kriminale, e që realisht për herë ka qenë e përfshirë edhe në blokimin e tjera. Okay, Armatimi... Arbër, po do të kthejmë okay. Vetëm të komentojmë pak edhe pamjet. Ma e treshin të lutëm të kësa komentojmë me Arbërin edhe njëra të pamjet cilat po bëjnë gjiron e botës në përgjitha televizionet të kësa shien luftime duke ndodhur dhe ikja e terrorizve në pjesën malore, kodrinore o malore të kësaj. Pati një lloj pati edhe spekulime arbër se ka mundur të jetë të ketë